Konstatoj se Kuvendi është i konstituuar. Vazhdojmë me votimin e kandidatit të radhës, që është deputeti Nenad Rashiq, i cili përfaqëson komunitetin serb në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Prandaj, ftoj deputetët me ngritje dore të deklarohen për deputetin në fjalë, i cili propozohet me short si kandidat për nënkryetar të Kuvendit. Kush është për? Ju lutem për administratën, se mund të edhe pak. Kush është kundër? Kush abstenon? Të nderuar kolegë deputetë, ju njoftoj se me 71 vota për, 9 vota kundër dhe 24 abstenime, konstatoj se Kuvendi zgjodhi deputetin Nenad Rashiq, nënkryetar të Kuvendit të Republikës së Kosovës nga radhët e deputetëve të komunitetit serb. Të nderuar deputetë, një njoftim, ju lutem, nëse keni veç një minutë, ju lutem. Për njoftim, formimi i grupeve parlamentare, bazuar në nenin 24 të Rregullores së Kuvendit, njoftimi për formimin e grupit parlamentar duhet t'i dërgohet kryetarit të Kuvendit jo më vonë se 7 ditë nga dita e seancës konstituive, pra nga sot. Njoftimi për formimin e grupit parlamentar duhet të përmbajë nënshkrimin e deputetëve, të cilët e përbëjnë grupin parlamentar, emrin e grupit, emrin e kryetarit dhe të nënkryetarit të grupit. Andaj, kërkohet nga subjektet politike të veprojnë në pajtim me nenin 24 të Rregullores së Kuvendit. Të nderuar kolegë, Me zgjedhjen e nënkryetarit të pestë nga komuniteti serb, konstatoj se Kuvendi është i konstituuar dhe me këtë i mbyll punimet e seancës konstituive të Legjislaturës së Nëntë të Kuvendit të Republikës së Kosovës.